Vështirë ti e errësirë nuk e më ndjenja. Ti botën time nuk e një. S'bëhet fjalë ta njohësh. Unë jo. Jo ti jo. S'thash për ty unë. Edhe unë s'po them për ty. Po them për atë botën. Botën time s'bëhet Se unë e fjalë. njoh, se unë e njoh botën tënde. Po, E, ka pas raste. Je afër. Po, çfarë po thoje? O Zot. O Zot. Çfarë po thoje? Vetëm që të butonin fute në lojë, po mos harro. Do shkosh në prime. Do shkosh në prime. Dakor? Dhe ndoshta, për peshore, mund t'i japin krah asaj. Kujdes, kujdes. Po vi pastaj unë? Jo, Jo, po nuk është me thënë po ma krah asaj. dëgjoj një Ha, ha, sekundë, o ha, shpirti, jo, mos e ma hongre këtë gjanën me gjithë bukë me djathë. Edhe çik prosut. E qik për sot. Pra ndi po ta them, që mos shkosh aty. Po ta them dhe një herë. Nga Edhe fillimi. një herë, nga fillimi. Vdes ma, nga fillimi. Mund, e kupton? Ti duhet gjesh argumentin më të fort që ta mysësh. Se kështu t'japin mundësi që të shkosh të rish lart. Se si jepet mundësia duke të thonë, po, ka drejt Selina. Selini, falë. E kupton që po të them? Po, e kuptoj çfarë po thua. Menoje se po këtë jo tre me këtë ditë- situatë, sepse me Nuk ka këtë rëndësi, situatë, nuk ka rëndësi. po të, si do të, unë po kam bërë një gabim që kam thënë llumi. Bukur. Një fjalë. Bukur, kujdes. Prit. Ata mund t'i japin shumë rëndësi kësaj gjës dhe ti, op, do ta marrësh këtë gjën, ndjes për këtë gjë, po pff, shko prapë atje. A kupton? Po. Po dëgjoj tani, Dëgjoj unë. të lutem. Në peshore, një gabim kam bërë unë. Llumi. Po. Pastaj s'kam bërë asnjë gabim tjetër. Tani. Se ti thuash dikujt që po mos bëj rolin e viktimës, nuk është ofendim. Jo, jo, s'ka lidhje. As xheloze nuk është ofendim. Tani. Që ti të marrësh vlerë, duhesh goditur. Jo Nuk të këto duhesh tema, përka. o mirë. O O mirë shpirt. sepse e ktheu keq.